ja ću sad pomoćno češćenje osobare, znači četite baš kurat za predik, spravo, ansor, di vijen se succession, por da mi herë, të vërë të gjenë njërë, e ta cgjidhën atë njërë që të përë isha folje për ta, dhe gjithë të si kjo mund marë vetëm me të mund të përbashkët. Të ndërruar studios, të ndërruar audiencë dhe zërë në të kam të nësi dhe privilegjë se sot të gjindim në mesin tuaj dhe të jenë pjesë e këtij simpozumi me profesorët e studios të ndërruar nga qendrore shqiptare dhe të japë kontributin tim me një copës historie shqiptare nga ana tjetër e Atlantikut, e cila padyshim elemente për çimenton titullin e këtij seminari se Tuzi dhe Malësia flasin shqip. Nga kjo malësi që e kemi për rreth aty ka fundi viteve 60 dhe fillimi i të 70-tave, mira familje morën dhe kupin e Gurbetit dhe vendosën në Amerikën e Lartë, e kjo shpërngulje me intensitet të ndryshëm vazhdoi të qirë në shtator të vitit 2001. Këta malësore do të tregojnë shpirtin e madh shqiptar për çështjen më e madhe të kohës, pra çështjen e Kosovës, do të vehen ambasador të pashtës të saj për te Atlantikut. Majësorët e Amerikës ishin aktiv me organizatat antikomuniste e nacionaliste qysh në vitet e parë, por intensiteti punës e tyre do të rritë i dukshëm me demonstratat e studentëve kosovarë të vitit 1989. Dhe pse, me mija mile garë të rojëve të tyre, dhe pse ishin subjekt kontrolimi, ndëshkimi, kërcnimi e dërzimi nga ana e shtetit Jugoslavë, Shqiptara Amerikanë të fësishëm i bashkëngjitë në thirejve të studentëve Kosovarë për Kosovën Republikë, duke në mbushur sheshet e kryeqendrave Amerikanë si Washington DC, New York, Detroit e Chicago's. Në këto protesta, në vijin e parë, në fotot e shumë katalohen majësorët e Detroitit dhe New York si organizator dhe pjesëmarrës aktiv. Jam shumë emra, për ata u kërpën njësë, ashtë të pavë ndër të përmendën, të qithë të që kanë marë pjesë ko, ta që dhe përmendë janë ndër organizatorin, ndër personat ma aktiv, ndër ata që ishin aktiv. Nga dhe të rejti, veqojnë aktivistët, Gjok Martini, Toni Junqar, Bajram Qumune, Gjon Lëzure, Kol Vojqar, Zep dhe Bukaj, Kol Junqar, Frati Premcama, Vasilujka, Gjeder Shkallar, Dedë Bojqar, Prokte Dukaj, Marash Dushaj dhe shumë të tjerë. Nga New York, si katalistë shumë protestave, primin poshtu masore nga këtë troje që nga rrëthojnë sëtë, si Tom Kol Gjoka, Gjek Gjondeka, Fred Caku Cama, Gjeto Sinishtaj, Gjert Kare, Fred Sinishtaj e shumë të tjerë. Masore të shqiptarët të Amerikës ishin mirë dhe organizuar me media të veta nga ku informonin masën organizatat të veta publike dhe gazeta e revistat të tyre. Shqiptare Amerikanët në vitet 80-ta filluën të depërtonin edhe në syret e politikanëve Amerikanë, strategikjo që do të japë rezultatet të mrekullueshme. Në New York dhe Michigan, aktivistët e qeshjes kombëtare punonin furishëm me kampanjat zgjedhore të kandidatëve për kongres dhe shtëpi të vakt. Kontributet për kampanjat politike ishin të dukshme nga shqiptarë amerikanët dhe me në fund në anën tonë për çështjen e Kosovës kishin disa politikanë amerikanë si Ben Gilman, Bob Dole, Joe Biden, Carl Dudd, Sandra Levin, David Byrne, Tom Lantos, Henry Hyde, William Broomfield, Sandra Levin, Donald Regal e shumë të tjerë. Zhvillimet e kësaj dekade filluan të mërojnë Jugosllavët. Ata angazhuan aktivitetet e shumëta për ta mbajtur të përgatitet në krahun e tyre. Por këto përpjekje dështuan keqa, sidomos pas koncertit të pranverës së vitit 1983, kur ANCA e ndërkombëtare, organizatë për Jugosllave, kishte sjellur në Detroit një grup kulturo-artistik me këngë valla të përzierë shqiptare dhe slave. Ky koncert u ndërprej në mënyrë të turshme nga aktivistët shqiptarë, kur në skenë Lisi i varë u zëvendësua me shisharën e malit të zi. Për t'i ullur kokën mërgjimtarve majësorë, u dhe beja ben edhe disa përbosje, si të kolë prejnë Vojqaj me familjarën të ti, Martin Kulit e Pjetër Ivezën, ku padëshin objektive gjithë kësaj ishte freksimi dhe dopsimi televizive patriotike të shqiptarëve të Amerikës.
Jugoslavia miska të lojë gjera shumë, duke me ndua se dhe Shqiptara Amerikanët mund t'i kesë kërdojnë të pandu një pasodin. Në gusht të pikit 1986, Pietri Vezaj u vërdos dhe balafacohi me sërbëmarazezit dhe sistemin e tyre gjithësorë, vetëm e vetëm se kishtë të duzuat të jeton të indirë në shtetit bashkura. Dhe t'i vente në praktik të drejta të emeratura nga kushtetut Amerikanë dhe amandamenti i parë i saj, që shdo qytetari në mes të tjerëve, në mes të tjerëve jetë të drejt të bimë dhe proteste. A i kishtë marrë pjesë në protesta e shqiptarëve të Amerikës në vitin 1989 dhe pra ta u dëmoni 7 vjetë e qytetarit. Mërgjitarët u bashkuan si asni herë ma parë, edhe me rastin i Veza i treguan Amerikës se Jugoslavia ishte vetëm një dorës qarë për Rusisë, që ishte aty për të dominuar e terrorizuar popujt e Balkanit dhe sidomos popujt e pamurit të Shqiptarë. Shumë shpejt, ky rast u shëndrua në një temë shumë të nxehtë në Kongresin Amerikan e hapur nga kongresisti i Michiganit William Bromfield, që ishte një mik i ngushtë i Vermintarit në Krembarë. Prezidenti Ronald Reagan i lëshoi ultimatum Jugoslavisë, lirojeni Pietri Vezaj ose automatikisht për një veqe statusi ekonomik i shtetit me të privilegjuar. Jugoslavët, duke parë në zëmërinë Amerikës dhe pamundësinë e ndonjë manipulimi, spatën në tjetër për të qëndzoshin para saj dhe shqiptarë amerikanë Pietri Vezaj, shumë shpejtë që në përsëri lirë në tokën e shpresës e të lirisë në shtetet e bashkuara, ku pritë si hero nga qindra e mirë shqiptarë. Ishte kjo një kthesë gjigante e politikës së jashtë amerikane dhe jugoslavisë. Se që duket, kishin harruar se në Amerikë shqiptarët kishin të drejta e liri të barabarta me Hamiltonet e Jacksonet e të tjerë, e nuk ishin me qytetarët e klasës së dytë apo të tretë, sikur se jugoslavët ishin në suburbin mali. Deri me këtë ngjarje, në vitit 1986, shqiptarët dominonin rrugët me protesta, por jo zyrat e politikanëve amerikanë. Nga viti 86, çështja e Kosovës, sikur mori një energji të re. Gjok Martini, aktivist i madh masor, që punë primare kishte bërë çështjen kombëtare, pra çështjen e Kosovës, kurse sekundare dhe familjare, filloi në vitin 1985 edhe një kampanjë të natyrës ekonomike kundër Jugoslavisë. Kjo kishtë të dhejnë me makinën Jugo, që për herë të parë filloj të shqitje në Sheva atë të. Emri i kampanjës ishte Jugo Gjak, që të thotë Jugo Mbetorini, apo Kosovë Mbetoshin Jugo Vërdo. Me këtë kampanjë, Gjok Martini me disa aktiviste tjerë nga protestat të nëmbërta, në shumë shtetet Amerikës ku mbaheshin show të automobilave, si në Detroit, në Cleveland, Ohio, Denver, Colorado, Connecticut, New Jersey, New York, Boston, Florida, edhe në Manhattan, New York, para bankës që kishte siguruar kredit për sjelljen e makinës Jugo në Amerikë. Banerët e gjatë dhe nga 20 metra shparaqiteshin në gazetat amerikane Anbank i shtetit me shkrime Jugo Gjak, makina ndërtuar nga komunistët e tjera tjera. Gjatë një shohë në Detroit, Gjoka me grupin e ti, i aftë të flakën makinës Jugo në mes të ndërtesës Koba Havë, e në pas 3 vitesh, si rezultat të kësaj kampanë dhe në gjareve të tjera, rrethave të tjera, undaluar importimi i makinës Jugo në Amerikë. Si që ishte një humbje e madhe për Jugoslavët në domenin politikë të rast i Vezaj, kjo ishte një humbje po aqe madhe në domenin ekonomik falë punës të Gjoka Martinit dhe të tjerve aktivistë falë. Një rol shumë të rëndësishme në sensibilizimin e çështjes së Kosovës ka luajtur edhe lobi shqiptaro-amerikan, Liga Shqiptaro-Amerikane dhe u hequr nga ish-kongresisti amerikan Joseph Leopard. Si erdhi këtu? Në vitin 1984, një grup aktivistësh që kishin ndihmuar kampanjën e tij për Kongresin Amerikan në distriktin e Nice në Westchester të New York. Dhe të tjerë ishin aktivistët Mo Baloka, Gjergj Dukaj, Gjeto Sinishta, Seth Zaman, Tom Gjoka, Vaseli Veza, Nikol Mark Votsvi, e të tjerë, që e njëftuan Diogardin e problemin Kosovarë. Në vitin 1989, bas fungjes në zgjedhje për termin e tretë për Kongresin Amerikan, se bashkë në vërkëntarët e shumë në New York, a i hapi lobin e barë shqiptarë Albanian American League, apo Liga Shqiptarë Amerikanë. Kjo lobë ishte shumë efektiv në anëcimin e qeshtjes shqiptarë
Мене ја антраси се шконте не ми ја ведал. Дига шифар американ од овој битен се веќе на штети на американ. Медијата американен, лекоплен американ, на едукими не тури да се пошијам да чкадам шифар. Јогарде бе не пунун сензационале на американе де бесини биде. Дука информуа да при сакрифицата копле тони за тлюфта се зрит бодрога бер те шпетвори дей, че вшиеши на тога шифар. Шештија е посолес и тој шум прекрас, на инфлюенц, на штети на американ, си резултат, да са изгарнизија. Сендар Титаре пашто Лунин и Ройтер и Сишен на активитетот ком таре на Рогатас. Кио меш, маса е вратени 70% на Шамбали на Мичиген. Се ниште черле е патриош ме на националистите шифтара, е лхетер на активистите националистите шуар си Дон Брекцан и тие. Кио сендар ishte në shenjesë të vazhdushme të UDB-së së Jugosllavisë. Këtu bëheshin festa kombëtare, takimet për organizim protestash dhe priteshin personalitetet të rëndësishme shqiptare dhe amerikane. Gjatë vizitës të bërë nga doktor Ibrahim Rugova në këtë qendër me librin e kujtesave ai la të shkruar se ky komunitet ka pas njerëz të fuqishëm në Amerikë sa edhe dyrët e shtëpisë së bardhë i hapin me lehtësi. Këtë aje kishte përjetuar që atë vizitës e ti të komunitetit të Michiganit. Me qëpacin në skenë të ultra shovinistit Milošević, aktivitetet, komentare, protestat, takimet, kontaktet me qeveritarët arrin një nivel të papar që atë kemë. Në këtë kohë ku shvilluan protestat e shumëta, ku Liga Shqiptare Amerikane i orkestruan të ato në nivelin më të lartë profesionalit dhe siguron të pismapin e kongresiste dhe senatorve amerikanë, me të cilët Ljubi Shqiptarë mbante kontakte të vazhdueshme për të avancuar çështjen kosovare. Do të veçoj një protest në fund të marsit 1989, u mbajt në Detroit në oborrin e ndërtesës John McNamara në downtown Detroit. Organizator të saj ishin aktivistët Gjok Martini, Rustan Dinosha, Rob de Dukaj, Alex Eftiru dhe tjerë. Për të merë këtë demonstrat me të fuqishme, i vendosë që pjesë e sajtë ishte edhe një greve rinë. Në greve të urisë ishim qithsej 21 veta. Disa me pismashtit ishim Luis Shkreg, Koj Bojqaj, unë, Rob Sjegaj, Hajdar Nikaj, Leto dhe Dvukaj, Tom Gjokaj, Det Bojqaj, Zet dhe Dvukaj, Pashko Pecaj, e të tjerë. Kjo greve që atë 6 ditë e protestuos të nukët që rinin turma turma të tërë vites deri në orët e vonat e natës dhe përfëndojë vetëm atjerë, kur senatorët e Michiganit, Carl Levin dhe Donald Regan, në takim me përfaqësuesit tonë kishin premtuar të bënin maksimumin për fatalu të ndalur shëvinizmin sërbë. Vitet 90 sollën ballafaqime dhe sfida të reja. Protestat jo vetëm vazhduan, por edhe u zgjeruan e u shpeshtuan para Kongresit dhe Shtetit të Bardhë në Washington dhe pranë të Bashkuara në New York. Në Kosovë kishte nevoja të shumta, ishin shkatëruar institucionet e me parë dhe papunësia ishte në stratosferë. Andaj, duke i angazhim për të financuar institucionet e reja shqiptare. Majësorët e detyritit e New York i përgjigjen edhe kësaj thirrje kombëtare për mes fondeve humanitare, sidomos me 3% që i jashtëplanë qeverisë të Kosovës në ekzil, e cila këto fonde i ka përdorur për të mbajtë gjallë shkollimin, shëndetësi, ndihmat sociale dhe institucionet e tjera që kanë funksionuar paralelisht nga marrja e autonomisë së Kosovës e deri në kohën e luftës. Majësorët e njohur për pronarinë e tyre kontribuan shumë financiarisht për ta lehtësuar krizën që kishte kapur Kosovën. Delja e Lidhjes Demokratike në Detroit në mbledhjen e aktivistit Jerzy Beza ishte shumë aktive. Një rast konkret i bojarisë masore në shtetë vepra e biznesmenit e njohur masor në New York, zotëri Seth Parra, që gjatë kësaj dekade kontribuoi shumë atë të mëlla të hollash për të ndihmuar 10 familje kosovare me nevoja ekstreme. Në fillim të viteve 90, një kontribut të çmueshëm deri edhe organizata Shqiptare Amerikane dhe Albanian Aid Society, që në verën e vitit 1992 siguroi medikamente e vlera në disa miliona dollar për Kosovën dhe Shqipërinë që u dërguan në rinas të Shqipërisë dhe aeroplan ushtarak transportues të ushtrisë amerikane. Në basë kursis të ish Republika e Jugosllave, diplomacia perëndimore filloi të koncentrohej në restaurimin e paqes në Ballkan. Këto përpjekje psohën takimin e Daytonit
në shtetin Ohio të Shëbas. Shqiptarë Amerikanë, qeveria e Kosovës në ekzil dhe diplomacia shqiptare u munduan që pjesë të saj marrëveshje të ishte edhe Kosova. Aktivistët e Michiganit ishin zbuluar se aty asë nuk do të përmendej fare emri i Kosovës. Prandaj, Gjok Martini dhe Detmar Kuqa siguruan lejen për protest, e cila protest ishte maratone që zgjati plot dhe ditë. Pas marrëveshjes së Daytonit dhe injorimit të plot të çështjes së Kosovës, shqiptarët su mbetën opcion tjetër, por vetëm konfrontimi ushtarak me paramilitarët, policët dhe ushtarët serb që ushtronin terror të vazhdueshëm ndaj popullit shqiptar të Kosovës. Me fillimin e aksioneve kundër policisë serbe në Trnitz e Çetir, në Amerikë vindi një situatë konfuze. Fryt kjo i propagandës serbo-maltezeze gjoja se s'kishte u qeket, por këto ishin aktet e fshehta të serbisë që do të shfrytëzoheshin si pretekst për të infliktuar terror edhe me ekstrem ndaj Kosovës. Ky konfuzion shumë shpejt do të eliminohej me vizitën e ushtarakut, kolonelit dhe profesorit Tom Berisha, komunitetet e të New Yorkut dhe të Detroitit. Në vizitën e tij së bashku me ishtet manisë Dr. Martin Berisha dhe Albert Agostini në prijet të vitit 1998, Tom Berisha i apeloi të ndihmojë ushtria shqiptare e Kosovës dhe fondin e lindja fred të vdeu në Rusinë. Profesor Tom Berisha i drejtohet masës me këto fjalë: "Në ka lini djallë, UÇK-ja është një fëmi i shëndosh, i cili duhet të ndihmohet që të rritet." Në domenin me kritik të çështjes së Kosovës pra luftës për shërimin e saj, masorët do të shkëlqeni si asnjëherë më parë. Masorët shumë shpejt i shohin në veprime konkrete për të ndihmuar luftën për pavarësi. Së pari formohet dega e fondit dhe lindja fred në New York, e masandej dega e fondit në Michigan, u hequr nga aktivisti Luis Gjokaj, me sekretar Seth Perlaska dhe arkatar Leksioni. Majësorët e Amerikës, luftën e Kosovës do të ndihmojnë në disa forma. Ata grumbullonin fonde që do të shkonin direkt u qekes për nevojat e luftës, ose të vollat e grumbullura përdorshin për blerjen e mjeteve luftarake. Por ajo që ishte kulminacioni i veprimit ishte dërgimi i disa luftarëve majësorë nga Amerika në frontet e Kosharës dhe të Pashtrikut. Ishte dega e fundit vendimja thret nga Michigani, e para që gjeti mundësin për të furnizuar UÇK-n me snajperët në modern Amerikan të kohës të tipit Beret, të kalibri 15.7 mm. Aktivistit e njohë, po i Vojqaj, Luis Gjokaj dhe Vasetet Bukaj, transportuan 3 snajperët e parë dhe municionën të shumë për këto arë, shumë efektive kundër tankësive dhe helikopterëve të ushtarakë. Basi që u pa, se ishte mundur të qoheshin armë nga Amerika, dhe të boqe dhe disa të tjere me ngutime të shumë të nga Michigani dhe me vonë edhe nga New Yorku, Texasi dhe Las Vegas, drejt të Shqipëris në armë që përfundonin me duajtë për luftarëve të UÇK-s. Blerja e armë u realizua atëherë, kur grupi i Michigani kishte merë një lidhje me një grup militarësh Amerikanë të ndorë si militia, që posedonin një numër të mall armësh. Kjo më ndërmetsua nga Pjetër Nikola, nga Klina e Kosovës, kurse ndjerën e arme e kishën bërë do të duksaj Luis Gjokaj dhe Leksioni. Grupi i Detroitis, për posë në e verëve antitan, pashtu kishtë të furnizuar UÇK-n edhe me dubinate, uniforma e mjetet të tjere. Përveç materialeve për luft, arkatari fundit Leksiona e antarët të tjere kanë transportuar masë $1 000 000 nga Amerika të kështavi i UÇK-s në Tiranë. Pinikari i veprimtarisë skontare të malësorëve në Sheva u arrit atëherë kur një numër i mirë të rish u paraqitën vullnetarë si pjesë e batalionit Atlantikum apo brigadave të tjera të UÇK-s. Vullnetari i parë malësor nga Amerika ishte Nikol Junçar, që i parapriu ushtarëve të tjerë nga New Yorku si Mark Caca, Sadë Pepa, Qëndrë Gjuraj, Anton Lepoçar e tjerë. Kurse nga Detroiti u paraqitën vullnetarët Dodd Vukaj, Tom Junçar, Nikol Perkaj dhe Anton Nikolaj. Për arsye shëndetësore, disa vullnetarë të tjerë nuk hynë në frontet e luftës siç ishte rasti i Mark Resha e Fran Mervitës e të tjerë. Në fund, do të theksoj se shumë aktivistë malësorë në Sheva kur nuk ishin shkelur token e as hangër bukën e Kosovës. Ata kryesisht ishin të një besimi tjetër, dhe kjo nuk bëhej në emër të fesë, as krahinës, por vetëm në emër të gjakut dhe të gjuhës të përbashkët shqiptarë.
parë gjithë këtë kontribut të bimve dhe bijave të madhësisë së madhe. Pa as më të vogli ndryshim, mund të konkludohet se jo vetëm këtu, por edhe në Amerikën e Lartë ku jetojnë 86% të madhësorëve, ata mendojnë dhe veprojnë shqipt.